Një shërë virtual ka një që së fundmi mes moderatores Aulona Musta dhe ish konkurentës së përputhen Sindi Loqi. Shkaki këti debati u pëpikër ish performansë e Ronila Hejati në Eurovision. Aulona Musta ka që nëftuar në programin Open për të dhënë mendimin e saj lidur me performansën e Ronelës dhe me një herë për këtë, Ka reaguar Sindi, ajo shkruan Zahulona nuk asë një lidhje me muzikën, ma djetë cilëson këtë të fundit si ignorante. Ja, qëpar shkruan Sindi, nuk ja kam idenjë se si mund të vendosin në panel, profesionistët e vërtetë të muzikës, me njërës që as kanë lidhje me muzikën dhe janë ignorante ashtu si që mund të jemu në gazetaria po drejtëri. Nuk din të shpjegojmë se ka nga ashtat po thënë është riprodhuar në filan studio, merën me temën, jo po mua më pëlqen, jo po s'më pëlqen. Kur po theksojnë nga filimi e misioni që nuk është qështë jeshjesh në momentin që ti merë për gjestin të përfajsash, vendin tëndë në një super event, as gjë personale, as me personin që nga prezentoj, as me njërëzit këtu që po e mbrojnë me mishë me shpirt, po s'po qullin gjë pranoni more njerës që s'keni pik profesionalizmi dhe korupcioni është në kulm. Ata që se meritojnë e marim vëndin për në përfajsuar pa po pik transparence se kanë lidhje të vjetra. Komunisti vërtet që ndronë të kjo realisht, gotës filanit, motra e filanit. Por me njëherë ka reaguar Aulona duke publikuar një pjesë nga kënga e sindit me dy motra dhe saj duke shkruar. Edhe pas si kritikon të lavanë, Artista në fjalë në prezenton me artin në vërtet, me artin që duhet të përqafojmë dhe që duhet të në përfajsojmë në për edhente. Qesha shumë, pa ë, normalisht, se s'muntile ju e vetës të qesha me ë, se unë nuk jam artiste me vlera, shkruan sërish të aulona. Por pas kësaj ka reaguar sërish sindi duke thënë, moja aulona, sa gazetare të je. Jo vetëm ka ish, por ish konkurentja për puthën ka bërde një tjetër status, akoma dhe më të gjatë kundrejta ulonës. Sa keq më vjen për gazetarë të formatit të u duk shumë qarë profesionalizmi në atë paneli njërzve të vërtet që kanë studuar për atë pjesë, si që është dhe e madhja e një vasili. Në rrath të para, jo këngë që unë dhe motrat kemi realizuar, është bërë me leko tona dhe jo nga bugjeti shqiptarëve. Si kam hyrë në hak, as kujt me gjakuntim. E dyta nuk shkova unë të përfajsoja apo motrat e mija Shqipërinë e Eurosong. Teksti dhe muzika është bërë nga profesionistë dhe mund të pyësë është qëfar intervallës që jam përdorër dhe qëfar është stili i talavas apo papur. Sa e tur përshme është tani të mere me ty për të temë dhe të te edukoj ty falas për muzikën. Po e dashur, jam artiste dhe dovdes e tilë, ashtu si që jeti gazetare të lavaje, që më ke luëtur dy herë me të artë në emision dhe s'ta kam ardhur. Nëse shuan muzikën dhe tekstin e këngës time më të dobet se kënga që nga ka përfajsuar në Eurovision, pyet sërish një profesionist dhe më argumento pëse po së mund të bëhet një diletante si puna jote të alasi me kompetenca për një profesion që duhe vite dhe kada studime. Si që ishin e ndëruara Diana Ziu, i madri Robert Aliaj dhe pianistja e madri e Ibrahimi. Mu do të më vind të turp të ulisha në të panel që kam të të mbëdhjet vite që studioj muzik klasike dhe të debatoja me këto figura. Aulona Musta e fitove një tagme në fund nga unë. Si ndi së fund mi është bërë pjesën gjarëve të ndryshme, ku shpre her pas herë e mendimet e sajë, ashtu si që bërë i për i e borës dhe Donaldit, por apo përpiqet ajo të marë sërish vëmëndje në media, sigurisht që shumë personajët të përputhen, u zbehet figura e me kërkojnë sërish vëmëndje. Përsa i takon muzikës, shumë konkurent të përputhen kanë publikuar këngët e tyre si me Vlani me Lisa, analeshi, sindi e të tjerë. Por a duhet të konsiderohen ata këngstarë, që gjitha këtë pyetje të ngritura kërkojnë shumë përgjigje.